Ministria e Bujqësisë vjen në Bashkinë e Kunispolit me një tjetër projekt madhor, rehabilitimin dhe modernizimin e skemës ujitëse me burim ujor rezervuarin e Janjarit dhe Murësisë, me një investim prej 10 milion eurosh. Ky projekt i rëndësishëm synon ndërtimin e një sistemi të ri ujitjeje me presion, që do t'ju shërbej fermerëve të zonës së Kunispolit, duke mbuluar 2250 hektar tokë bujqësore me standarde të reja dhe efikasitet më të lartë. Ne jemi këtu sot për një projekt të ri të paditjes, sepse teknologjia ka avancuar. Burimet ujore pavarësisht se në Shqipëri kemi të konsiderueshme, jo gjithmonë i kemi të shpërndarë gjeografikisht ku dhe si duket për tokën, por ka dhe metoda të cilat mund të përsenë energji dhe kjo shnim dhe ato investime që po unë jam prezantuar për kanë ana teknike në ka treguar vetë për modernitja që për një ty fermerë të cilët futen në këtë sistem gruajnë dhe kursejnë edhe në raport me shpenzimet e energjisë. Kjo është një zonë që dhe energjia në raport me fëqim po përmirësohet, por pse të mos përsen vej, edhe në ekonomin tonë kjo është edhe mësdoshme, për të ditë u kompurshmëri. Që që unë do të shkoj në teknikalitetet të tjera, sepse gjatë ditës do ketë sot diskutime çfarë një kupton dhe shpresoj që nga Kunispolit japi një mesazh ku gjithë Shqipërinë ku këto metoda të ujitjes të tokën. Po unë do të jap një mesazh përgjithshëm për të gjithë që punojnë tokën. Qeveria shqiptare për gjatë viteve të fundit ka investuar në ndërbe të konsiderueshme, janë të paktën 270 milion euro në 10 vite në raport me investimet në infrastrukturë, në ujitje dhe kuli, dhe mbrojtjen e tokës në kërcënimet e kushteve klimatike dhe përmbytjeve të pumendave, duke siguruar që do të rregjistohet sipërfaqja e ujitshme, ose sipërfaqja që punohet dhe që është e ujitshme. Na ka ngelur ende një pjesë dhe brenda mandatit 4 ne realizojmë 100% ujitjen e gjithë sipërfaqes povreshme të tokës dhe kjo kërkon investime që qeveria dhe Kryeministri i ka vendosur në fondus dhe i ka pjesë të paketës së realizimit në mandatin tonë. Kemi arritur të përfundoj projektin përfundimtar të skemës ujitëse në presion për gjithë fushën ose tokën ujësore që ka Çifliku deri në Vrin. Është një projekt ambicioz dhe po të them mund të them që është projekti më i madh në fushën e ujitjes dhe në Shqipëri bugate. Por ajo që është më e rëndësishme është që me këmbguljen e ministres, me këmbguljen e gjithë faktorëve, arritën në këtë projekt përfundimtar dhe të investohet në ato zona, në atë pjesë të Shqipërisë ku punohet dhe këtu në Bashkinë Kunispolit realisht punohet. Fermerët e zonës së Kunispolit shprehen se prej vitesh përballen me sfida të mëdha për sigurimin e ujit dhe ky investim do të jetë një kthesë e madhe për punën në bujqësi. Se tani këto kanoj i gjithë ujit të menaxhohet të fortë, duhet të punojë kanali 24 orë. Duhet të bëhet cikli se për sa orë vjen në pika, kjo ta bësh menaxhimin në mënyrë të tillë që të ikim ujë. Mua si fermer më vjen 100% në ndim sepse të gjitha tokat i kam me sistemi me pikatore, ndërsa sot për sot i përdor me pompa me naftë. Ndërsa në shtrirjen e këtij projekti unë i bie që ta lidh me projektin edhe për shumë pak minuta mund të hap ujin si një çezëm e zakonshme. Ky investim përbën fazën e dytë të ndërhyrjeve në këtë zonë, pas projektit të realizuar në periudhën 2016-2020 me vlerë 12.6 milion euro, ku rehabilituar rezervuari i Janjarit dhe rrjeti kryesor i kanaleve ujitëse, duke garantuar furnizim për mbi 4.500 hektar në bashkitë Finiq dhe Kunispol. Ky investim është më shumë se një projekt infrastrukture, është një hap i rëndësishëm drejt modernizimit të bujqësisë në jug të vendit, një garanci për qëndrueshmëri ndaj ndryshimeve klimatike dhe një mbështetje konkrete për fermerët e zonës.